Adhuruës të basketbolit në vendin ton, knasit basketbolistike në Art Sport dhe Ekran Kosova po fillojnë. Tajtër me fillim gora 20:30, Kosova-Macedonia, ndeshja e pare para kualifikimeve për Eurobasketin 2021. Duelin e vitit kaluar në Prishtinë, u dhequr nga selektori Grimberg, Kosova e pat fituar. Ndërkohë në vend të tij, ylli basketbolit botror Damir Mulla Omerović erdhi. Ai dhe 12-sha më e mirë e basketbolit kosovar, po i nisin betejat e reja kualifikuese. Nga si vjet, basketbolli kosovar po përjeton revolucion, dhe të ekskluzivisht në platformën më atraktive në vendin ton, ArtMotion. E ejte, nga ora 20:30, Kosova-Macedonia direkt në Art Sport 1 kanali 53 dhe Klan Kosova. ArtMotion, tjetër nivel.